Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Zbuloni sekretin e përgatitjes së fasuleve për të shmangur fryrjen e stomakut. Për personat që vuajnë nga problemet me sistemin tretës, si që është gastriti, ulçra ose urthi, e koliti, kjo bishtajore këshillohet që të shmanget ose të konsumohet në mënyrë të reduktuar. Fasulet janë më të preferuarat në këto zona, ndërsa konsiderohen ndër bishtajoret me super vlera në Shqipëri, dhe për fat të mirë, ne jemi një nga vendet më të pasura me këtë produkt. Fasulet nga një anë janë shumë të pasur me protein, dhe nga ana tjetër kanë shumë pak kolesterol. Fasulet janë plot me fibra dhe magnez, ndërkohë që sipas ekspertëve, studime tregojnë se bishtajoret mund të ulin nivelin e kolesterolit dhe të zvogëlojnë rrezikun e disa llojeve të problemeve. Fasulet e bardha kanë shumë më shumë hekur se ato të kuqe ose të zeza. Ndërsa për sa i përket kalorive, është një leverdi pasi për vetëm 28 gram merren 33 kalori. Fasulet kanë shumë pak yndyrna dhe pak kolesterol, çka shumë produkte të mishit nuk e kanë. Por me gjithë këto vlera të pazëvendësueshme për organizmin, ato kanë një efekt që mund të quhet negativ, pasi mund të shkaktojnë fryrje në organet tuaja. Për personat që vuajnë nga probleme me sistemi tretës, si që është gastriti, ulçra, apo urthje, koliti, kjo bishtajore këshillohet që të shmanget. Do ju tregoj me sekretin e pregatitjes së tyre, në mënyrë që të mos keni më probleme me fryrjen e stomakut. Si ti pregatisni fasulet që të shmangni fryrjen e stomakut? Si fillim, ju sugjerojmë që të shpëlani mirë fasulet dhe të hidhni në një tenxhere me ujë. Vendoseni tenxherën në zjarr dhe i zjeni për 5 minuta. Largojeni tenxherën nga zjarri dhe lejeni fasulet që të qëndrojnë te uji ku zjehen për gjatë gjithë natës. Ditën tjetër, shpëlajeni me ujë të ftohtë dhe mbusheni tenxherën përsëri me ujë. Lejeni të zjejë për 7 deri në 10 minuta dhe më pas ndërrojeni përsëri ujin. Pasi të keni mbushur përsëri me ujë fasulet dhe të keni zjerë, ju këshillojmë që të vazhdoni me përgatitjen e tyre siç bëni zakonisht. Kjo metodë arrin të largojë nga fasulet rreth 80% të sheqernave të patrecëm, të cilët janë shkaktarët kryesor të fryrjes së organizmit tuaj pas konsumimit të fasuleve. Po të pyesni 5 persona se si i gatuajnë fasulet, me siguri do të merrni 5 përgjigje të ndryshme. Disa mund të thonë se fasulet mund të zjenë për 90 minuta, të tjerët mund të thonë se fillojnë të pregatisni një ditë përpara, ose të tjerët po i kriposin në fund të zjerjes së tyre. Por ne do ju tregojmë një truk shumë të thjeshtë për mënyrën që fasulet tuaja të jenë gatuar në pak kohë. Njomja e fasuleve paraprakisht, kriposja e tyre në fillim të gatimit dhe gatimi në tenxhere me kapak kanë rezultuar me sukses në përgatitjen e fasuleve në mënyrë të përsosur. Vendosni 1 kg fasule në një tenxhere të madhe. Shtoni ujë në të, ajsa të mbulohet e gjithë kokra e fasules. Mbulojeni për momentin tenxhere me kapak dhe vendoseni në zjarr për pak minuta. Më pas, largojeni nga i nxehti dhe lejeni tenxherën me njan për rreth 1 orë. Më pas shtoni në të një lugje gjysmë krip. I përzjeni dhe i vendosni sërish në zjarr në temperaturë mesatare dhe u largoni kapakun. I lejmë të zjejë për 1 orë, duke shtuar ujë her pas here, në mënyrë që fasulet të zhyten dhe të zjehen më shpejt. Pra, nëse nuk keni kohë mjaftueshëm, por doni më shumë një vakt të përgatisni fasulet të zjera, duhet i kriposni që në fillim dhe t'i zjeni pak a pak. Hiqni kështu dorë nga mitet se fasulet kriposen vetëm kur ata kanë përfunduar së zjeri. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Të thjeshta, të shëndetshme dhe gatime më ekonomike. Fasulet janë një recetë sekrete që çdo anvisë shqiptare e posedon. Të dish si të përgatisësh fasulet në mënyrën e duhur, të ndihmon të shmangësh gabimet të zakonshme. Ndonjëherë fasulet nuk zgjen tamam. Ndonjëherë zbuten e pothuajse treten kur gatuhen. Ne do ju sjellim në këtë video mënyrën më të mirë për të përgatitur çdo herë fasule perfekte. Përpara se të filloni, një hap kyç në përgatitjen e fasules
është dini vjetërsinë e tyre. Edhe pse fasulet qëndrojnë deri në 2 vite, do ju sugjerojmë që t'i gatuani ato brenda vitit. Përpara se t'i përdorni për gatim, duhet t'i shpëlani me ujë të bollshëm për çdo papastërti, si dhe t'i qëndrojnë aty në mënyrë që ato të prishurat të dalin në sipërfaqe. Vjetërsia e fasuleve ndikon drejt për drejt në kohëzgjatjen që nevojitet për të lënë në ujë fasulen. Zbutja në ujë. Lënja e fasuleve në ujë shkurton kohën e përgatitjes, si dhe i bën ato më të lehta për t'u tretur. Nëse shtoni dhe kripë në ujë, pra do të formohet një lloj shëdhire, do të mundsoj që lëkura e fasuleve të çahet më shpejt dhe në këtë mënyrë zjerja e tyre do të jetë më e lehtë. Por si të zbusni fasulet në ujë gjatë natës? Lënja e fasuleve në ujë është një metodë e vjetër e gjitha anvisave shqiptare. Do ju këshillojmë se mjafton që të hidhni fasulet në një enë dhe t'i mbuloni me ujë, dhe t'i shtoni një lugë gjethe me kripë për çdo 500 gramë fasule. Lejeni ujë për rreth 4-12 orë. Më pas, mjafton që t'i kulloni dhe t'i përdorni për recetat tuaja. Ka mendime që përdorimi i fasules në ujë kur zhytet fasulja nuk i lejon ato të zjenë plotësisht. Por në të vërtetë ndodh që ose fasulet kanë qenë të vjetra, ose kanë kërkuar më shumë kohë të zbuten, ose nuk janë zbutur tamam. Si dhe uji i shtëpisë suaj mund të jetë i pasur me shumë minerale, të cilët japin atij një fortësi, duke mos lejuar zbutjen e këtyre bishtajoreve. Megjithatë, për ta anashkaluar dilemën nëse kripa ndikon ose jo vërtet në kohën e zjerjes së fasuleve, mund t'i zbusni fasulet në ujë dhe sasinë e kripës shtoheni në fillim ose në fund të gatimit, sipas preferencës suaj. Një tjetër metodë është zbutja e shpejtë, e cila mundëson që të përgatisni recetat tuaja vetëm në disa orë pa sakrifikuar shijen ose testuar fasulen. Vendoseni fasulen në një tenxhere të mbuluar afërsisht 4 gishta me ujë. Tenxhere leje në zjarr derisa ajo të zjej. Pasi të ketë valuar, hiqeni nga zjarri dhe leje në ujë edhe për një orë tjetër. Kulloheni, shplaheni dhe vazhdoni me recetën tuaj. Ose mos i zbusni në ujë. Kjo është një sekret që mund të mos e dini. Mund t'i gatuani fasulet edhe pa i zbutur në ujë. Mjafton që t'i shtoni në tenxhere ku keni vendosur të përgatisni recetën tuaj dhe t'i lini aty për një orë ose dy duke i zjerë. Do i këshillojmë që të keni kujdes me sasinë e ujit, pasi me kalimin e kohës, ai do të avulloj. Her pas here shtoni ujë, lëng perimesh ose mishi, aq sa fasulet jenë gjithmonë të mbuluara. E vazhdoni këtë procedurë derisa fasulet jenë gati. Gatimi fasuleve në tenxhere të zakonshme. Vendosini fasulet në një tenxhere, hidhini ujë derisa të mbulohen plotësisht dhe kalojeni në zjarr të ngadaltë. Ju sugjerojmë që t'i përzjeni her pas here, që të mos lejoni ngjitjen e tyre në fund të tenxheres. Nëse ato bie në fund të tenxheres, do ju çajet lëkura dhe fasulet do të zbuten te mase, duke rezultuar në një pjatë ku disa kokra janë më të forta e të tjera jo. Në varësi të vjetërsisë së fasules, kohëzgjatja e zjerjes së tyre lëviz nga 1-2 orë për fasulet e reja dhe 3-4 orë për fasulet e vjetra. Gatimi fasules me tenxhere me presion. Për këtë metodë, vendosini fasulet e zbutura në ujë ose jo në tenxhere me presion të mbuluar me ujë. Shtoni kripë dhe erëza që ju preferoni. Një lugë gjethe me vaj ulliri, i cili do të parandaloj bllokimin e valvulës së presionit të avullit. Zjerrni për rreth 5-10 minuta në zjarr të lartë për fasulet e vogla dhe për rreth 35-40 minuta për fasulet e mëdha që janë ato pllaqi. Por do ju këshillojmë që të tregoni kujdes, pasi nëse i keni lënë në ujë për t'i zbutur, do të përgatiten më shpejt. Por si të kuptoni nëse fasulet janë gati? Mjafton që mendimin e një luge, të merrni disa kokra dhe të shikoni nëse lëkura e tyre është e rrudhur. Më pas, provojeni kur janë gati, ato duhet të jenë të buta deri në qendër, por jo të zbutura sa të humbasin formën e tyre. Prandaj, erën tjetër që doni të gatuani fasule, duhet të dini këto rregulla kryesor në përgatitjen e tyre, që zjerja e fasules të mos shkaktojë fryrje të stomakut dhe gjithashtu, zjerja e tyre të jetë sa më e lehtë. Dhe në përfundim, konsumimi i fasuleve të jetë i shijshëm dhe mbi të gjitha,
të jetë i shëndetshëm për organizmin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.